sapo ka përfunduar aktiviteti i përvitshëm i 13-ti sipas rradhës, pra triatlon 2024, një konkurrim me tre sporte, fillimisht me not, pastaj pedalim me ciklizëm dhe mbyllja me maraton. Me Kliti Hotin, kryetarin e shoqatës së sporteve të ujit Shkodra Sport, që është organizatori kryesor së bashku me kolegun e tij kryegjyqtarin Elvis Bilali. Urime Kliti, gjithçka e bukur festive sot në Shiro. Faleminderit Gjoci, faleminderit. I kënaqur për këtë ditë dhe për gjithë garën dhe për mbylljen të njëjtose. Është një aktivitet që nuk është vetëm thjesht aktiviteti, është para aktiviteti, post aktiviteti që djep në sinemale. Ka një pjesëmarrje nga gjithë Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia dhe kjo bën shumë interesante, sepse çka ka më bukur me përfaqësuar Shkodrën që uji, bicikleta dhe brapi. Janë tre sporte që realisht Shkodra i përfaqëson, i dashuron dhe në fund fundit flasim për turizmin sportiv, ka turizmin sportiv. Në rëmë gjithë Shiroka ishte e mushë me bicikleta, të triatlonit, që që kja është në sija ma malë dhe kja është avidja ma malë. Thate turizmin sportiv dhe me të vërtet sa gjatë zhvillimit e garës se shumë poshuese nga Shqipëria, nga Shkodra Shqipëria dhe jashtë vendit ishën të pranishëm sot për të kaluar një fundjavë të këndshme në Shirokë, për ndoqën edhe këtë aktivitet, pra ju bashkan gjitën aktivitetit. Pa, ne që kënët nevojshme, kënët nevojshme të aktivitetet të bëhen në njërë të vazhdushme, mos një sporadike, dhe fakti që është viti 13 që bëhet të regon në të vazhdimësin, konsistencen dhe kjo është të qelësi suksesit. Konsistenca dhe vazhdimësia. Ishte fitues nga të gjitha kategorit për elementin femër, për moshat më të vogla, dherë të ke mosha më e madhe 76 vjeqari, Shkërqim Mema, një veteran që ishte shumë aktiv në këtë aktivitet. Pra, një pjesmarje brezash në këtë aktivitet. Kja është pjesa e ma interesante triathlon në bëtë, ose triathlon që koncept, për faktin që ka një pjesmarje shumë dimensionale. Femna, meshkuj, të gjitha moshat, ka është gjithë përfshirës. Edhe kjo është pjesa ma e bukur që edhe në qofë se si individ nuk ke mundësi për me bëtë të sportet, ke mundësi për me bëtë në skuadër, stafet, edhe kjo e bën rritjen e pjesmarjes, rritjen edhe një interes shumë ma gjanë, gjatë që për cilën kjo është edhe thelbi këti organizimit, pjesmarja sa ma gjanë. Kosova u përfasua me dinjitet të kësa fitoj edhe një vend me Gjensi Sufin, vendin e parë. Para duke që ekipi kosovar ishte dinjitos. Atëherë, duhet temi që në fillimet e triatlon Lëbat të organizimit, Kosova ka marrë pjesë në mënyrë të vazhdueshme dhe sidomos ekipi Gjakovçi ka qenë një partner i këtij rrugëtimit. Edhe për mua kënaqësi se tashmë nuk janë më shumë se sa partner, janë miq. Që është i kërkon vendi, i kërkon tretën Lëbat për me marrë pjesë në mënyrë të vazhdueshme. E veçantë në këtë aktivitet ishte prania juaj, pra ju një drejtues kryesor i këtij aktiviteti, por edhe konkurues në të tre disiplinat, në not, ciklizëm dhe maraton, çka morët edhe Duart Rugitje nga të pranishmi. Kja është e vlera e triatlonit që pjesëmarrja edhe përfundimi i garës. Që kjo ishte edhe i mesajji që unë duhet të jep i hipja, që se cili nga ne mund me marrë pjesë, mund me përgatit për para dhe mundet në mënyrë sukseshme me përfundu. Jam krejt i kënaqën që shkoj shumë bukur, jam krejt i kënaqën që kishte këtë pjesëmarrje, jam krejt i kënaqën që arritëm me shkundet i këpikë. Dhe e fundit, por shumë rëndësishme, edicioni 13 që organizohet në kujdesin tuaj, a do të vijoj kjo aktivitet vitet e arshme me këto përmasa dhe në ndretimin tuaj? Që të vazhdoj, kjo është e pa negociushme, pastaj se kush do të drejtoj ose kush do të uheq, kjo në sekundare rëndësi ka që për Shkodrën, për Shirokën, kjo aktivitet që tashmë është bërë pjesë e kalendarit të vazhdoj edhe të rritet edhe pse jo edhe të përbërsohet. Kliti Hoti, urime për gjithçka realizuat sot në këtë aktivitet, si gjithmonë simpatik, energjik,
organizuar për të 13-tin vit me radhë të këtij aktiviteti dhe me objektiva edhe më të larta për të ardhmen. Urime, ishte Kleti Hoti në këtë intervistë pikërisht në mbyllje të aktivitetit. Do të njëjë urime dhe suksese në vazhdimsi. Respekt.